Lulzim Basha cilsoi një sakrificë qëndrimi në krye të Partisë Demokratike. Deklaratën e bëri në një prononcim për gazetarët pas daljes nga prokuroria, ku u thirr lidhur me ngjarjet e ndodhura në PD gjatë protestës së datës 8 janar. Të qëndrosh në krye të Partisë Demokratike sot, do të thotë të qëndrosh fjalës që i kanë dhënë demokratëve. Nuk është privilegj, është sakrificë, por një sakrificë të cilin e kam marrë përsipër me ndërgjegje të plotë dhe do ta çoj deri në fund me vendosmërinë më të madhe, sepse është një mision cili nuk mund ta braktis. Më shumë se sa që mund braktis fëmijët e mi, apo nënën time, apo fëmijët tuaj, apo prindrit tuaj. Lulzim Basha u shpreh se PD do bëjë një opozitë fort ballore ndaj regjimit të Edi Ramës.